Komisioni Qendrori i Zgjedhjeve është ende i paqartë për vendimin që do të marrë lidhur me faktin se cilën nga PD-ja do të regjistrojë në zgjedhje. Në një kohë që janë dërguar dy lista për antar të KZAZ-ve, një me firmën e Flamur Nokës dhe tjetra me firmën e grupit Alibeaj. Pavarësisht se bëri thirrje që faktorët politik të punojnë për të zgjidhur ngërçin që ka vendosur në pozitë edhe KQZ-ja. Kreu i saj Ilirian Celibashi la të kuptojë se vendimi final mund të anojë nga grupimi Alibeaj. Ne do të vlerësojmë legitimitetin e atij që përcjell dokumentacion në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Në çfarë kuptim legitimiteti? Në kuptimi që është apo s'është ky person me tagrin për të përcjell në emër të Partisë Demokratike kërkesa të ndryshme, propozime e të tjera si të. Gjithashtu në vijim të fjalës së tij, Celibashi theksoi se PD-ja si partia kryesore e opozitës rrezikon të mos regjistrohet fare në zgjedhje. Më vjen keq që gjendemi në këtë situatë. Nuk kemi asnjë lloj interesi politik dhe asnjë lloj simpatie politike. Nuk kemi asnjë lloj droje për të vendosur në përputhje të plot me ligjin.